Rezultatet erdhën pas iftarit kur u përmbyll një tjetër ditë agjërimi. Fillimisht Ankaraja, më pas Stambolli dhe qyteti Smirne. Një njolle kuqe republikane që gjunjëzoi presidentin Recep Tayyip Erdoğan dhe partinë e tij konservatore AKP, duke i servirur humbjen për Ramazan në zgjedhjet lokale, ndoshta disfatën më të dhimbshme në 20 vitet e tij në pushtet. Vet Erdoğan pranoi fitoren e Partisë Popullore Republikane CHP në qytetet më të mëdha, ku ashtu si 5 vite më parë kryebashkiaku i Stambollit, Ekrem Imamoğlu dhe ai Ankaras Mansur Yavaş mposhtën kandidatët e partisë në pushtet. 31 marsi nuk është fundi për ne, por një pikë kthese. Populli turk na ka dërguar një mesazh. 9 muaj pas fitores sonë në zgjedhje, nuk mundëm të marrim rezultatin që dëshironim. Prandaj ne do të analizojmë këtë humbje dhe brenda partisë do të bëjmë autokritik. Festa opozitës ka qenë papërmbajtshme, qindra mijëra mbështetës pushtuan rrugët në Stamboll dhe kryeqytetin Ankara duke valvitur flamuj dhe brohoritur mesazhe kundër presidentit. Në të njëjtën linjë ishin dhe mesazhet nga fituesit. Ata që nuk mësuan asgjë nga zgjedhjet e kaluara, të cilët masakruan patriotët e pafajshëm, që u mbështetën në politika të pista, humbën edhe një herë përballë vullnetit të popullit Ankaras. Rezultati i zgjedhjeve tregoi se votuesit vendosën të ndërtonin një politikë të re në Turqi. Ata ndryshuan panoramën 22 vjeçare të Turqisë dhe hapën derën për një klim të re politike për vendin ton. Në thuaj se çdo rrugë të Stambollit dhe Ankaras ka pasur fest. Mbështetësit e opozitës lëshuan fishek zjarre, ndërsa kërcyen deri në orët e para të mëngjesit me muzikë dhe duke valvitur flamujt turqë.